Në nisje të regjistrimeve të nxënësve në klasat e para, Komuniteti Rome Egjiptian e Elbasanu kërkon institucioneve arsimore të zbatojnë rregullorin e regjistrimeve për të mos rrezikuar segregimin e shkollave. Kjo është fakt një ditë shumë e rëndësishme për gjithë nxënësit që regjistrohen për herë të parë në shkollë dhe është një moment i cili për ta do të tregojë dhe vijë mësim për jetën. Ndaj mesazhi në këtë ditë kaq të rëndësishme për ne është që institucionet arsimore të zbatojnë rregulloren për funksionimin e arsimit parashkollor, çka do të thotë që përcaktimet sa i takon regjistrimeve të respektohen dhe procesi të jetë i rregullt në mënyrë që mos shkaktojë një shpërndarje të pabarabartë të nxënësve në shkolla, si dhe mos ka rrezikoj segregimin disa shkollave të tjera, sepse përgjithsisht ndodh që disa prej prindërve tentojnë të regjistrojnë fëmijët e tyre në shkolla që në synimin e tyre ose në gjykimin e tyre shkolla më të mira, qoftë në aspektin e mësimdhënies, por qoftë edhe në aspektin e infrastrukturës. Në këtë aspekt unë do doja të bëja një thirrje të gjithë institucionit arsimor, por edhe institucionit të zyrës vendore arsimore që është institucionin mbikëqyrës, në mënyrë që të tregohet më korrekt sa i takon zbatimit kësaj rregullore. Në katër shkolla nënvjeçare në bashkinë e Elbasanit ka një numër të konsiderueshëm të nxënësve rom dhe egjiptian. Ky fakt, sipas këtij komuniteti, ka bërë që shumica të mos i preferojnë këto shkolla. Dua që ne gjithë bashku të ndërgjësohemi në mënyrë që procesi i regjistrimit të mos shkaktojë dhe mos sonoj të drejtat të disa nxënësve të tjerë dhe konkretisht të nxënësve që janë më vulnerabël shoqërisë tonë, ato që përkasin komunitetin e rom dhe egjiptian. Prej 2 vitesh regjistrimet në klaset e para dhe të 10-ta bëhen online përmes platformës eAlbania. Kjo sipas Ministrisë së Arsimit ka bërë të mundur uljen e ndjeshme të riskut për segregimin e shkollave. Por për komunitetin rom dhe egjiptian sfidë gjithashtu mbetet dhe frekuentimi i shkollës. Pritesha që sistemi online të eliminonte ato pabarazije dhe abuzime që mund të kishin qoftë nga ana e prindërve për qoftë nga ana e shkollave. Platforma online e cila mundson në regjistrimin e nxënësve u lejon të gjithë shkollave që të pranojnë nxënës edhe që nuk i përkasin zonës së tyre të mbulimit, kur ata kanë kapacitete. Por kjo është në fakt një lloj abuzimi që u jep shansin shkollave që të thithin një kontingent nxënësi që në gjykimin e tyre janë më të mirë, po sigurisht edhe prindërve që i përkasin pra komuniteti mazhoranci jep mundësinë që të regjistrojnë nxënësin në ato shkolla që ata mendojnë që janë më të mirë. Preferencat e prindërve për disa shkolla sjellin përpasoj dhe ulje të ndjeshme të numrit të nxënësve në shkollat e tjera. Këto preferenca kanë të bëjnë kryesisht me infrastrukturën shkollore dhe stafin pedagogjik, por rregulloria përcakton regjistrimin e nxënësve në shkollën pranë vendbanimit.